Në Tiran po organizohet kampionati rajonali shahut për të rinjt të cilët janë të apasionuar dhe të talentuar në këtë loj. 50 shahist të rinj nga Shqipëria, Malezi, Kosova e Maqedonia e Veriut, nga mosha 8 deri në 18 vjeç po marrin pjesë në aktivitetin e organizuar nga Federata Shqiptare e Shahut. Në kuadër të Tirana, kryeqytet evropian i rinis 2022. 15 vjeçari i kampion i shahut në Kosovë tregon ambicjet e tij në këtë sport. Sa po jam bërë kampion i Kosovës për grup mosha ndër 18 vjeç, shahun e luaj që 8 vite, pra nga mosha 7 vjeçare. Është një sport që gjithmonë më ka marrë vëmendjen për shkak se është edhe qejf, por edhe i ka benefitet e veta si që zhvillon një mendim analitik edhe në mënyrë që më mujtë të nimon me bo vendime, me marrë vendime shumë të sakta. Jam shumë i lumtur që Federata Shahut e Shqipërisë organizon turne dhe kampionate të kësaj lloji. Gjithmonë nga Kosova gjithmonë kemi dëshirë të marrim pjesë në gara jashtë Kosovës, sidomos në Shqipëri. Nuk ka munguar as interesi i më të vegjëlve për shahun. Fillova njëherë 2 muaj ta nisja shahun. E lash edhe tash kam 4 muaj që punoj për shahun. Kur të rritem kam qef të bëni kampione Shqipëria. Ke fituar një medalje? Po, kam fituar 3 medalje, 2 argjendi dhe 1 bronzë. Ky sport më pëlqen pasi të zhvillon mendimet. Kampion kombëtar për U8, U10, U12 dhe i pari për çunat tek për djem tek U14. Kam fituar në Maqedoni vendet të dyta për me medalje argjendi. Gjyqtari Kristaq Andoni e vë theksin tek mungesa e infrastrukturës për zhvillimin e këtij sporti. Këto vitet e fundit shau për fëmijë ka ecur mjaft mirë. Kjo jo vetëm në rezultatet brenda territorit të Shqipërisë, por edhe rezultatet ndërkombëtare kanë qenë shumë të mira. Vetëm gjë që i mungon shahut është një sallë e për shumë kryeqyteti është një palë një sallë shahu. Dhe kjo pengon për të zhvilluar aktivitete të ndryshme sa më të shpeshta. Sepse që të bësh një shahist i mirë duhet të luash në turne të ndryshme, jo në disa turne, do më thonë të ketë vazhdimësi. Dhe duke ndesur shumë herë me njëri tjetrin edhe përfaqësimi i ashtrisë pasaj do jetë më ndryshe. Ky aktivitet do të mbahet deri më 28 gusht, ku do të ndahen dhe çmimet për shahistët më të mirë.